Tash për sa i përket të në dy, sidomos të në dy lagjeve, lagje Ukaj, lagje Ukaj edhe lagje Dede është për t'i qa hallin në gjithë drejtimet. Në lagjen Dede është një mbikalim që na janë vrarë njerëzit. Na janë vrarë njerëzit të kalu. Një sekond, ta themi këtë së miku. Po. E ka vra maqina këtu i kofsh, kalu këtu i kofsh, shkojnë Durrës. Se tentun të kalonin rrugën? Po, prit. Për shkak mungesës? Nuk ka, nuk ka mbikalim. Gruaja hëni se s'kishte ku të kalot, hëni poshtë i kapi koka, ne e di. Atëherë. Gjithandej kështu është. Po pse se ngritët, më fal, pse se ngritët kur u bë kjo rrugë? Unë nuk kam qenë këtu. Nuk keni qenë këtu. Që të ishte ngritë që atëherë kur u bë? Atëherë, për sa i përket mbikalimit e sholla vjetër që i themi ne, atje është e domosdoshme o nënkalim o mbikalim. Sepse po vriten njerëzit, detyrimisht do kalojnë njerëzit e E ke fjalën për në qendër të Lekajt, që përkon Maton Lekaj ka lagje Dedej. Te lagje Dedej duhet se s'bën mbikalim thua. O nënkalim, o do më lejosh ta flas edhe. Po, ja ta mbaroj.